Të dashur miq, sot do të nxjerrim disa mesazhe nga historia e Hidrit me profetin Musa alayhiselam, e cila përmendet në surën Kef. Nga kjo histori do të kuptojmë vlerën e dijes, do të kuptojmë se dija e njeriut, më i dituri të diturve qoftë ai, në krahasim me dijen e Zotit janë si një pikë uji në det. Njëkohësisht do të kuptojmë se çdo ndodhi apo sprovë që na ndodh në jetë ka edhe një urtësi hyjnore, që normalisht është në të mirë të njeriut, edhe pse mund të na duket në disfavorin ton. Por nga ana tjetër, do të shikojmë vendosmërinë e hekurt, modestinë dhe durimin e Musait alayhiselam për dije. Një ditë Musai alayhiselam po predikonte përpara hebrejve dhe i preku shumë emocionalisht me ato çka i fliste. Ndërkohë, njëri prej tyre e pyet se a ka njëri më të ditur se ti në tokë. E Musai alayhiselam i thotë jo. Me këtë përgjigje të nxituar, Zoti e kritikoi pasi nuk tha se dituria absolute i përket vetëm Zotit. Kështu Zoti i tha që në filan vend është një rob më i ditur se ai. Musai alayhiselam vendosi ta takojë dhe shkoi bashkë me ndihmësin e tij në vendin që i tregoi Zoti. Thot Allahu në Kur'an: "Ata gjetën një rob tonin, të cilit i kemi dhënë mëshirë nga ana jonë dhe i kemi mësuar me dituri të posaçme." Pasi u takuan e pyeti: "A ti je Hidri?" Po, i thaj, a pranon të vi me ty që të më mësosh nga dijet tua, Hidri u përgjigj, ti nuk do të mund të kesh durim me mua. Nga ky ajet që tregon sjelljen e Musait alayhiselam, ne kuptojmë modestinë dhe vendosmërinë e tij për të mësuar dije nga dikush tjetër, edhe pse vetë ishte profet. Ndërkohë që sot ka plot njerëz që nuk e ulin veten për të pyetur apo për të mësuar nga të tjerët, sepse i pengon mospasja e modestisë, pra mendjemadhësia. Më pas, ata të dy hipën në një anije për të udhëtuar. Zoti e frymëzoi Hidrin të shponte një vrim në anije, por të pamjaftueshme për të rrezikuar përmbytjen. E Musai i habitur i thotë: "A e shpove që të mbysësh udhëtarët e saj? Vërtet ke bërë diçka të keqe." Në aparencë dukej se Hidri kishte bërë padrejtësi dhe keq, por urtësia e saj ishte që anija të shpëtonte nga grabitja e piratëve, që sekuestronin çdo anije të mirë pa defekte. Kështu, edhe neve sot mund të na ndodhin shumë gjarje që në aparencë na duken se janë të këqija për ne, por faktikisht nuk e dim urtësinë hyjnore të tyre. Kjo ngjason me një prind që e godet dorën e fëmijës para se të prek sobën e nxehtë. Fëmia mund të mërzitet me prindin që e goditi, por padyshim që prindi bëri për të mirën e tij, sepse dinte diçka më shumë se ai. Po kështu edhe neve mund të na duket e keqe diçka që na ndodh në jetë, por ndoshta Allahu me atë na mbron nga një e keqe më e madhe që mund të na ndodh në këtë botë apo tjetrën, sepse ai është i gjithditur. Allahu thotë: "Ata vazhduan të udhtojnë derisa takuan një djalë të ri. Hidri alayhiselam e vrau atë." E Musai tha: "A vrave një njeri të pafajshëm? Vërtet ke bërë një punë të shëmtuar." Ndërsa Hidri tha: "Sa i përket djaloshit, të dy prindrit e tij ishin besimtar. E kur ai të rritej, do t'i shpinte ata të dy në humbje dhe në mosbesim." Me vdekjen e djalit, Zoti mbrojti besimin e dy prindërve dhe të këqijat që do t'i bënte djali në të ardhme, dhe kështu Zoti do t'i takonte dhe kënaqte ata në xhenet me djalin e tyre. Dhe sot ka plot prindër që humbin fëmijët e tyre sa janë vetë gjallë, me të vërtetë që është e dhimbshme. Por le të mendojmë se nuk ndodh gjë pa lejen e Zotit dhe se ai na don vetëm se të mirën. Prindrit që përballen me një situatë të tillë, ti luten Zotit për durim dhe që ti bashkojë ata në botën e përtejme, duke menduar se patjetër ka një urtësi në të. Kështu bëri dhe i dashuri i zemrave, Muhamedi alayhiselam, të cilit sa ishte gjallë i ndërrua në jetë të gjithë fëmijët përveç Fatimes. E ai thoshte duke u lutur: "Të drejtohem ty o Allah, burimi i të mirave je vetëm ti, dhe kur e keqa nuk mund të vi prej teje." Pra, nuk e dim urtësinë dhe sekretin e sprovave dhe fatkeqësive, prandaj dhe mendojmë se ato na kanë rënë për të keqen tonë, por në fakt duhet të ngulisim fort në mendje se me këto sprova Zoti na dëshiron veç se të mirë. Rrugtimi i tyre vazhdon drejt një fshati. Kur arrin aty, ata i kërkojnë banorëve ushqim, por ata nuk i dhanë, sepse ishin shumë kopracë dhe të këqi. Pastaj ata shikojnë një mur që po rrëzohej në baçën e dy jetimve të vegjël, dhe poshtë tij po duke një thesar. Thesar që babai i tyre, nga që e dinte se banorët janë kopracë dhe të këqi, i kishte fshehur për fëmijët e tij
që të mos vuaj nga skamja në të ardhmen. Kur e pa Hidri, e rregulloi murin që të mos shembej e mos gjindesh thesarit. Musai alayhis salam nuk duroi dot dhe i tha se veprove keq. Pse ja mbulove thesarin fëmijëve? Vërtet ata janë në vështirësi ekonomike. Ndërkohë Hidri e dinte se banorët e fshatit ishin të këqij dhe se do t'ja merrin thesarin atyre jetimëve të vegjël. Ai deshi që kur ata të rriten, të gjejnë vetë thesarin e tyre, edhe pse do të vuanin edhe pak kohë në skamje. Miq të nderuar, në këto tre ndodhime, Musait a.s. dhe Hidrit, tregohet mbi fatkeqësit më të shpeshta që përballen njerëzit gjatë jetës. E para, padrejtësi si ajo që Hidri i shpoi anijen pronarve. E dyta, vdekja si ajo e vdekjes së djaloshit të ri. Dhe e treta, kushtet e vështira ekonomike si ajo e të dy jetimve. Në këtë histori të përmendur në Kur'an, Musai përfaqëson vullnetin njerëzor, i cili është i padurueshëm, ndërsa Hidri vullnetin hyjnor që përmban urtësi të shumta. Dhe me këtë mesazh, Zoti don të na mësojë të jemi të kënaqur me caktimin e Tij, edhe pse neve na duket e keqe. Dhe se pas çdo vështirësie dhe fatkeqësie, do të vijë e mira dhe ndihma e Zotit, ose në këtë botë ose në botën tjetër. Ai e di të tashmen dhe të ardhmen dhe don më të mirën për krijesën e Tij, pa çka se ne nuk e kuptojmë dot. Allahu na mundsoft besim, durim dhe mbështetje tek caktimi i Tij.